Horoskopi ditor 5 dhjetor 2023. Qëndroni me ne. Dashi. Frika juaj kokfort, në fund do të hap rrugën e pranimit. Të jesh i gatshëm të dëmtosh. Situatat e caktuara mund të jetë normale, por nuk është situatë normale që të dështosh të rrisësh suksesin pak më vonë. Një i afër mos e mësues do të ndikonte në zgjedhjet tuaja. Dhe nuk do t'a bëjmë këtë gjë. Nuk do t'ket arsye për të qenë kritik në disa situata të caktuara. Duhet i pranoni gjërat me qetësi. Demi, fuqitë tuaja binë se do t'jenë tepër të mëdha. Ndaj është koha e duhur për të nisur një fushatë promocionale. Një kombinim i mirë i fjalëve dhe figurave do të tërheqë shumë klient ose pacient. Apo mendoni të bëni diçka më konkrete në një lidhje platonike? Kjo do t'ishte koha e duhur për t'u afruar me dikë që të njeh prej vitesh. Ju e admironi imagjinatën e këtij njeriu, ndërkohë që ai admiron sensin tuaj të humorit. Bashkimi me këtë njeri do t'ju zgjas jetën. Binjakët. Për ju të dashur binjak, thuhet se duhet të punoni me zjuarsi dhe jo me lodhje. Nëse jeni duke bërë para të mjaftueshme në punën aktuale, mendoni të menaxhoni shpenzimet. Në vend që ta shpenzoni rrugën tuaj në mënyrë të pakujdesshme, bëni blerje të ndërgjeshme. Po merrni më pak se ç'meritoni, bëni atë që duhet. Ndryshoni punë. Po e mendove diçka me mendje, ka mundësi që edhe ta ardhish këtë gjë. Shenja tjetër zodiakale, gaforrja. Është shumë e rëndësishme të flisni me zemër. Është koha të hiqni pengesat që ju kanë dalë përpara. S'ka rëndësi nëse kjo do të thotë japësh fund një marrëdhënie toksike, të lësh një punë të tmerrshme ose të transferohesh në një shtet tjetër. Luani. Një ndërthurje pasioni do t'ju bëjë që t'ju rrasë zemra fort. Kohët e fundit i keni kanalizuar të gjitha energjitë tuaja në përgjegjësitë familjare. Ju jeni një person jashtëzakonisht i dashur. Kur nuk kënaqeni nga dashuria, atëherë mendoni për diçka tjetër. Virgjëresha, inkurajojeni mikun më të mirë ose partnerin romantik që të ndjek një ëndër të dashur. Ju nuk e kuptoni, por miratimi i tij do të thotë shumë për gjysmën tjetër. Mund që edhe ju t'ju duhet që të merrni disa përgjegjësi të tyret. Derisa ata ti studiojnë mirë dhe ti praktikojnë ato. Gjithashtu kryeni këtë punë me shumë gëzim. Shenja tjetër zodiakale, peshorja. Do të shpërblejeni për një punë të mirë. Mos haroni të falenderoni të gjithë ata që e bën të mundur këtë gjë. Megjithatë, keni pjesë më të madhe të punës, keni përfituar dhe nga ndihmat që ju kanë dhënë paskena. Kjo do të thotë që nëse keni mundësi, falenderojeni dhe publikisht. Ata do të frymëzohen. Akrepi, ju krijoni besim dhe karizëm. Disa admirues do të trokasin në derën tuaj. Megjithatë, zemra juaj përket një personi tjetër. Kryerja e një angazhimi serioz në një personi të dhëmshur këshillohet fuqishëm. Nëse jeni të martuar, atëherë dhuroni dashurinë tuaj dhe vlerësim. Duke shkuar në një festë magjepsëse së bashku, do të rindizni pasionin e përbashkët. Shkoni në një qytet romantik. Shigjetari. Krijimi i një jete të lumtur në shtëpi mund të jetë përparësia juaj. Edhe një aventurier si ju ka nevojë që të ketë një vend të qetë dhe të fusë kokën në fund të ditës. Nëse ju mbani dy kunguj në një sjetull, do të keni pasoja shëndetësore. Tregoni kujdes dhe vëmendje ndaj vetbanimit që ndëroni. BRICJAPI. Përfshira në një kaos të caktuar do ju jap një kuptim të ri për botën. Përdorini aftësitë tuaja udhëheqëse për të mbledhur para për një bamirësi. Falë për pjekje e tuaja, ky grup do të jetë një gjendje shumë të mirë të blit disa pajisje të nevojshme ose të punoj me staf shtes. Nëse keni menduar të ndryshoni vendin e punës, atëherë, kjo do të jetë koha e duhur. Ujori. Ju jeni një magnet për parat. E dini që sekreti i suksesit është bujëria. Kur i përdorni energjit ashtu sikur se duhet, universi ju dërgon mundësi të i për të mrekullueshme. Në vend që të luftoni për të mbijetuar, do të keni gjithçka që ju duhet për të qenë të lumtur. Mos e keni zili dikoj që merr më shumë para se ju. Pavarësisht stilit të shtrenjtë të jetesës, ky njeri nuk është aq i kënaqur sa ju duket. Nga krau tjetër, parat nuk blejnë kënaqësinë. Peshqit. Për ju të dashur pesh, një veprimtari e re mbush me entuziazëm dhe gazëllim. Nuk ka rëndësi nëse ktheheni në shkollë, udhëtoni jashtë apo shkruani një libër. Gjëja më rëndësishme është që të punoni të përmbushur me qëllime të larta. Disa njerëz janë ziliqar për kurajon tuaj.